Një marinar rus i arrestuar në Shqipëri ditë më parë si dyshuar për 50 kg kokainë që u zbuluan fshehur mes qymyrit në një anije të ardhur në qytetin e Durrësit nga Kolumbia, do të jetohet edhe për pornografi me të mitur. Kam në komunikim drejt për drejt në këto mendë nga redaksi reporteri zënë kolegun Arsen Rusta për të kuptuar se çfarë bëhet fjalë eksaktësisht. Arsen, mirëdita, të përshëndes. Për çfarë bëhet fjalë eksaktësisht për këtë rast dhe cili është fati të gjithë personave pra që u ndaluan dhe u arrestuan për kokainën në anijen me qymyr? Pazire, ndjeshme ka përfunduar biseja e faktit marinarëve të anijes unë instrimeve dhe të anijes, ndërsa përgurje e përfaqme së ndërtimit e korupcionit, teksa ka hetuar për trafikun, ndërkombëtar të narkotikëve, ka zhvulluar edhe një tjetër vepër penale. Bëhet fjalë për Grigori Gorbunovi, cili është antar, pra ekipazh marinar, por me profesion inxhinier i anijes unë instrimeve, në cilën pas javë më parë në Shqipëri, u sekuestruan 50 apo 69 kg kokainë të kamufluar në një qymyr guri që vinte nga jashtë Shqipërisë, pikërisht Amerika Latine. Teksa janë marrë në pyetje edhe pak ditë më parë në një pasur e pamjet filmike, po e disa prej pasazheve të fatit të marinarëve që erdhën në gjykatë duke kërkuar shtimin e pasaportave dhe heqjen e sekuestrës së anijes, vetëm pas ditën e djeshme ata kanë mundur të largohet. Po teksa largoheshin ka qenë një referim që s'pak ka bërë në kohën kur tek prokuroria e Durrësit për të riarrestuar të rinj marinarin Grigori Gorbunov, pasi në celularin e tij ekzaminimet që janë bërë jo vetëm laptopëve, kompjuterëve të tij ndodheshin, por edhe telefonat celular, prokuroria ka mundur të zbuloj se aty kishte materiale rëndëruese pornografike me dëmitur fotografi, pamje filmike dhe mesazhe të cilat kompromentonin sjelljen e inxhinierit të arrestuar tashmë. Një është njoftuar në Paleruse për të bërë hetime edhe në Turqi, po ashtu për të kryer edhe kontrollin e banesës të kishte FBI dyshohet se këtë aktivitet kriminal të pornografisë në dëmitur e ushtronte prej disa kohësh. Ai ka mohuar këtë fakt, po gjithsesi vonë përballë provave të vjera nga byra kombëtare e timit të tjera më pas e ka referuar prokurorisë së Durrësit. Tashmë pritet që dita e nesme ai të dalë sërish në gjykatën shqiptare, por se herë jo në gjykatën posaçme, por në gjykatën e Durrësit për të njohur me masën sigurisht. Teksa kolegët e tij 13 prej tyre së bashku me anijen tashmë janë larguar pasi kanë mbaruar të gjitha hetimet dhe ekzaminimet në territorin shqiptar. Vazhdon hetimet deri hapon nga SPAK për të gjetur proceduesit apo porositit e lëndës narkotike tashmë të sekuestruar, por pak të nga hetimi që është bërë fatit, nuk është arritur të dokumentohet një lidhje e tyre me trafikantët apo me ata të konsideruar bosët e kokainës. Dhe kjo është një rast, pra që nuk e di momentalisht, nuk ka asnjë person në burg apo të akuzuar për lëndën narkotike që është gjetur dhe sekuestruar në anije. Jo vetëm nuk ka asnjë person tashmë në qeli, pasi dhe për ato masë sigurie që ishin për mos u larguar nga territori shqiptar të marinarëve, tashmë ato janë anuluar nga prokuroria e posaçme, po ashtu është edhe sekuestra ndaj anijes që është larguar, ishte një anije e marrë me qira një kompanie transporte në Gjermani, pasi pronarët anijes ishin gjerman. Po gjithsesi vazhden deri në hapura hetime, ndërsa në këtë hetime tashmë pritet të fshihet edhe Paleruse, e cila nëse do të dokumentojë aktivitetin kriminal të pornografisë me të mitur të shtetasit apo inxhinierit Grigori Gorbunov, atëherë do të kërkohet ekstradimi i tij. Pasi do duhet sqaroj që të gjitha materialet që janë gjetur në telefonin e tij përkasin fotografime apo pamjeve me shtetas të mitur rus, pra nuk është një vepër penale kryer në territorin shqiptar. E kuptoj. Arse duke mbetur tek porti Durrës, duke mbetur tek lënda narkotike, në sekuestro ka mbetur kompania Alba Exotic Fruit, pasi gjykata e lartë nuk ka pranuar rekursin. Çfarë mund na përcjellësh? Është një ato kompani që ka një histori të gjatë, pra me trafikun e lëndëve narkotike, dhe kur themi këtë, fakti që është gjetur disa lëndë narkotike në kontejnerët e kësaj kompanie. Ka dyshime për këtë kompani kanë qenë për më shumë se sa 3 vite, kanë qenë hetimet policisë shqiptare, po ashtu edhe ato korrektime të rënda e më pas prokurisë posaçme, por të paktën në aksionet e bëra në terminalin e pritjes kontejnerëve në portin e Durrësit janë sekuestruar plot 6 shërsa si të konsiderueshme të lëndës narkotike kokainë ardhur edhe kjo nga Amerika Latine. Ka qenë për disa kohë është në kërkim vetë Eduard Dauti, i cili më pas është vetë dorëzuar duke qëndruar në qeli prej muaj, tashmë në përballje me drejtinë me akuzën e përfshirjes në trafikun ndërkombëtar të kokainës, por të paktën nga gjitha sekuestrat që SPAK ka bërë, rezulton që kokaina është gjetur në pjesën e jashtme të frigoriferike të
sunt të njerit, por nga anë tjetër dhe Dauti ka pretenduar gjithmonë që unë mbajt përgjësi për arkat e bananeve, pra për produktin që kam përësitur. Kontenjeri nuk është imi e ka marrë me qëra, dhe duhet i kërkoni llogari palës që disponon apo kanë përësi kontenjerin, sepse është një toj se kërë unë do të merë një taksi, është për e në sanë gjyqit dhe në taksi të gjindet një lëndë apo një armë, apo një send ndaluar dhe të akuzohem unë dhe jo shoferi që unë kam marrë si taksi gjithë. Gjithë si kanë pretendime dhe ti, a i ka vazhduar për të e ligjore dhe në përmjet mbërëtës e studius avokatis, duke kërkuar për i dy avësht tashmojnë gjithana e lartë keqen e masës e sigurisë sekuestrë për kompaninë e cila është në sekuestrë për i më shumë se sa 5 muaj e kërkuar kjo nga spakë, por mos tjetërsuar aferet e saj, por e për të pasë një kontrol për aktivitetin tregtar. Kjo kërkesë është trëzuar nga kolegji penal duke vlerësuar të ligjshëm masën e sigurisë dhënë e gjykatës posaçme për të vendosur një sekuestër, lënë fuqinë nga apeli dhe do të thotë që paguën dhe përfundim të hetimin nga SPAK, masa e sigurisë paktën për shkak të këtë kompanisë dhe asedeve të Alba Exotic, kjo do të mbeten të ngrira për llogaritë të tij tashmë të nisur nga SPAK. Faleminderit Arsen.